Mirdita. Sot syt dhe mendjet e shqiptarve janë të drejtuara në hetimin e vjedhjes së shekullit. Duhet të shtoj këtu se afera e djegësave e vlerësuar nga shqiptarët si vjedhja e shekullit është njëkohësisht hetimi ose dështimi i shekullit. Pra, hetimi suksesshëm ose dështimi i tmerrshëm i këtij hetimi. Ndaj edhe jam këtu sot për të denancuar para shqiptarëve disa zhvillime me cilat kupole e plehut e mafjes së plehrave, më falni, po bën gjithë çka për të ndikuar dhe për të penguar hetimin. Së pari, unë ju informoj se prej tre javësh bërshri kërsnimesh me jetë, me jetën e ti, të prindërve dhe familjarëve të tjerë, fëmijëve, vërshojnë nga të katër anët drejt Arben Ahmetajt. Këto kërsnime kriminale dëshmojnë të merrin dhe datën që Arben Ahmetaj u ka kallur Edi Rams Erjon Velis si bosët më kryesor të vjedhjes së shekullit. Me këto kërcënime ndaj Arben Ahmetajt, Edi Rama dhe Erjon Velia i kërkojnë me çdo kusht t'i mbyllin gojnë atij dhe ai të mos guxojë të bëjë publike të gjitha të fshehtat, inskenimet, ndërhyrjet, depresionet e Edi Ramës dhe Erjon Velis si kupol kryesore e vjedhjes së shekullit në këtë proces. Kërsnimet me jetën e ti të fëmijëve dhe familjarëve të Arben Ahmetaj që vërshojnë nga qelit e burgjeve të Shqipërisë dhe nga zyrat e krimit të institucioneve shtetërore dëshmojnë qartë se Edi Rama, Enjolla Garçi dhe Erjon Veliaj janë de facto dhe de jure, ligjërisht dhe penalisht, truri dhe ekzekutorët kryesor të vjedhjes së shekullit. Ju bëj thirrje të gjithë atyre hetuesve, prokurorëve, policëve, punojësve të organeve të zbatimit të ligjit që janë të interesuar në zbardhjen e të vërtetës rreth vjedhjes së shekullit të marrin të gjitha masat për të mbrojtur familjarët, fëmijët, por dhe vetë Arben Ahmetajin. Të dërgojnë atje ku ndodhet ky i fundit. Hetues, grup hetuesish të çështjes duke e pranuar atë si bashkëpunëtor të drejtësisë. Shqiptarët mbi të gjitha duan të zbardhin të vërtetën dhe duan të marrin mbrapsht parat, qindra milion që ky grup plaçkiti ata në këtë aferë. Edhe njëherë theksoj se afera e djegësave është fjedhja shekullit. Por hetimi kësaj çështje është hetimi i shekullit. Sipas burimeve originale
po ushtrohet presion i madh ndaj ekipit hetimit të vjedhjes së shekullit. Në këtë kontekst, kërkoj të hetohet çdo kontakt i cili do punojsh me ekipin e hetimit të vjedhjes së shekullit, të cilat kontakte që mbarti në potencial mesazhe për prokurorët dhe hetuesit e kësaj çështje nga kupola e mafjes së Plehut, nga kupola qeveritare e mafjes së Plehut. Në këtë kontekst, kërkoj dorëheqjen e menjëhershme të inspektorit të lartë të drejtësisë Artur Metani, i cili është një nga ligjërisht dhe penalisht një nga përgjegjësit më kryesor të aferës së djegësave në Shqipëri. Artur Metani informoi shqiptarët se është bashkë me Angela Gacin njeriu që ka argumentuar, që ka marrë pjesë në arsytimet më antiligjore që qëndrojnë në bazë të vendimeve të këshillit ministrave dhe ministrive të tjera. Artur Metani ishte drejtues i departamentit juridik të këshillit ministrave, i cili është para qytetarëve shqiptar gardiani kryesor i respektimit të ligjeve dhe akteve të mëparshme nën ligjore në vendimet e këshillit ministrave. Bashkë me Agacin, ata kanë legjitimuar, kanë quajtur legjitime një procedurë që kur nuk është gjë tjetër veçse procedurë krimi. Artur Metani është i zhytur kokë xhep në vjedhjen e shekullit, ai në një praktikë të pashembull historinë e shtetit shqiptar, pa asnjë tagër, ka kryesuar mbledhjen me 5 zëvendës ministra në Ministrin e Mjedisit, e bërë me qëllim nga Edi Rama dhe Angela Gaci për të shkelmuar, për të hedhur poshtë strategjin e hartuar me 4 milion euro investimet Bashkimit Europian për trajtimin e mbetjeve në Shqipëri me depozitim, seleksionim, riciklim. Ky zotëri ka kryesuar mbledhjen e zëvendës ministrave, thash dhe njëherë, pa asnjë tagër, thjesht për interesat të kupolës, mafjes, plerave dhe vetës ti, Edi Rams, Angela Gacit, Erjon Velis. Ndaj dhe, i kërkoj dorëheqjen e menjëhershme nga posti se përbën një kërcënim potencial madhor për të gjithë hetuesit dhe prokurorët dhe gjykatësit e kësaj çështje, mbasi ai vetë është i inkriminuar tërsisht dhe plotësisht. Këto kisha unë sot për këtë aferë e cila dhe njëherë theksoj se është hetimi i shekullit
ose do tjetë dështimi shekuit, le ta ndjekim. Faleminderit.